Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit ton të përjavshëm Meridian 19. Problematika e gjerë sociale me të cilën përballet dursi një veçari të tretë është edhe kryetem e këtij emisioni. Jo më kot, të ftuarit e mbrëmjes së sotme janë dy gazetarë terreni, dy miqtë të mi, dy prej atyre që e njohin qytetin e çdo cep, që janë përballur fal kronikave apo reportazheve që kanë përgatitur në terren me problematikat e mëdha me të cilët përballet dursi. Është zonja Fiorentina Istrefi, gazetare e radiotelevizionit Adrian Net, dhe zoti Leonidha Musaj, gazetar i gazetës Panorama, një prej të përditshmeve më prestigjioze të shtypit shqiptar. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhët në studion e Meridian 19. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Uherë mirëmbrëma. Fiorentina, do doja ta nisja me ju. Cila është zona ku problematika sociale dursit është duke lëshuar sinjalin sos, le të përmendim një term që vjen nga navigacioni. Problemet në qytetin e Durrësit janë të shumta OERD, jo vetëm në një zonë të caktuar, por në të tërë qytetin e Durrësit. Një nga zonat më problematike dhe më të frekuentuar gjatë sezonit të verës është zona e plazhit, është lagja 13 e qytetit të Durrësit. Problemet të të janë nga më të ndryshmet. Ne çdo ditë të përballesh me terrenin është gjë shumë e mirë, sa e vështirë aq edhe e mirë, pasi një nga afër problemet me të cilat përballen qytetarët e Durrësit. Ashtu siç përmenda edhe pak më parë, lagjen 13, zonën e plazhit, një nga më të frekuentuarat në qytetin e Durrësit, një nga problemet kryesore në të është infrastruktura. Është gjendja e vështirë ekonomike me të cilën përballen familjet që janë atë zonë. Është plazhi i Durrësit, një nga plazhet më të bukura, një nga perlat e qytetit të Durrësit, i cili sot vetëm emrin mbar të tillë. Të tregojmë real në këtë që themi. Pasi realisht ai ka humbur gjitha vlerat që ka pasur dikur. Është për të ardhur keq se si sot zona e plazhit, një nga zonat më të bukura dhe në të cilën ne presim që zhvillohet turizmi i qytetit ton, është katandisur si mos më keq. Shumë pak javë na ndajnë Fiorentina nga nisja e sezonit turistik. A mendoni se edhe ky sezon verë 2015 do të mbarë problematikat e viteve të shkuara? Jam e bindur për këtë ERT. Problematikat sa vinë dhe shtohen atë zonë dhe asgjë nuk është zgjidhur. Ne me kronika tona çdo ditë gjendemi pranë banorëve të lagjes 13 të zonës së plazhit të Durrësit dhe asgjë nuk zgjidhet. Tek asgjë nuk vjen të re. Ndaç ke infrastruktura, ndaç në plazhin e Durrësit, mbeturina shek kudo, mungesë të koshave të plerave, nuk di nga ta nis, mungesë ndriçimi, semafor që nuk punojnë. Dhe këto problematika shfaqen çdo ditë pranë televizionit Adrianet. Ne çdo ditë jemi pranë këtyre qytetarëve të cilët nuk kanë ku gjenë zgjidhje askund tjetër veçse pranë nesh. Trokasin në dyert e televizionit ton, që ato të pasqyrojnë problemet dhe të shprehin shqetësimet e tyre. Them që edhe ky vit turistik do t'i gjej jo vetëm banorët e plazhit, por edhe turistët që do ta vizitojnë zonën e plazhit, po me të njëjtat probleme. Leo, ashtu sikur të thash shumë bukur Fiorentina, thelbi cilës ishte që gazetari është një misionar për opinionin publik. Për sa i përket këtyre problemeve të plazhit, çfarë do t'i shtonit? O ert të plasësh për problemet që ka qyteti i Durrësit apo edhe Shqipëria në çdo cep të saj, ka për të folur pafund, sepse problematika është e tillë, ka probleme nga më të ndryshmet, qoftë probleme sociale, por edhe probleme ekonomike edhe të gjithë çfarë llojshme. Por unë mendoj se në çdo plazh të botës ka problematikat e veta, po këtu në vendin tonë janë disi më të theksuara. Kam parasysh atë që tha Fiori pak më parë, me të drejtë ngriti shqetësimi se plazhi i Durrësit nuk ka infrastrukturë, por unë të doja të redaktoja pak fjalin e Fiorit, le të themi, jo për ta kundërshtuar, por për ta thënë ashtu si duhet atë problematikë që është. Këtu ka problematikë shumë në më të ndryshme të plazh, por problematika e gjatë këtyre viteve të fundit ka qenë problematika me ujrat e zeza të cilat derdheshin në det. Kjo problematikë vit pas viti dhe me falë të ndryrjeve të institucioneve përkatëse, le të themi është reduktuar disi si problematik, por nuk është fenomeni, vazhdon të jetë akoma. Kemi investimin e magistralit Klepa Golem. Atë dëshëtosh, ai magistral kanë mbledhur shumicën e ujrave të zeza dhe i dërgon
në Porto Roman, në Porto Roman në impiantin e përpunimit ureve të zeza. Pra kemi kjo problemi le temi është drejt zidhjes, drejt përfundimit. Nuk është se s'ka probleme tjera, po kjo që ishe më seriozi dhe më problematiku, sepse falë, qindra mira pushus Kosovara, po edhe vëndas të Shqipërisë, e braktisën gjatë 2-3 viteve të fundit brekdetin e Durësit. Nga nivelli lartë i ndotis. Nga nivelli lartë i ndotis, sepse ishe mbi normat e lejuara. Së mundje në kamë të ndryshet, që të efektive, po edhe së mundje tjera, të cilat përhapeshin vetëm nga ujdetit i cili ishte i përzirë me urat zeza. Më falë, Leo, do ndërry këtu OERD, duke qënë se Leo thot që një pjesë e kësaj problematikë është zhidhur duke qënë se urat e zeza derdeshin në det, të urat zeza vazhdojnë të jenë prezentet. Ja, nuk po them Fjora se nuk ka më, pa është reduktuar. Pavarësir se është reduktuar, do me thënë si problematikë në gjatë bregdetit të plajit, ajo nuk është reduktuar fare, ose për më thënë që nuk është ndërryrë fare gjatë rrugicave, gjatë zonës të plajit, qëndrës të banuar të plajit, të lagjes 13. Kemi tek zonë e surilave për shemë. Sigurisht, nuk pa them se ka marë fund problemi, pa pa them që është drejt reduktimit, pra nuk kemi... Leo, do të bëj një pytje për të cilin besoj se mendimi një gazetari e një dhe pytje do tjetë sigurisht edhe për Fiorentinën më pasë, është një barometer, pasi gazetarët duke qenë se janë misionarë të opinionit publik, mendimet e tyre vlejnë. Bashkia e Durrësit për i 4 mandatesh menaxhohet nga një forcë e majtë politike, nga Partia Socialiste. A mendoni se një pjesë mjaftë e mirë e tyre problematikave që të dy përmendët i faturohen keq qeverisjes? Vëndionës e Shqipëria më sakt... Pas të 4 mandate nuk janë paka. Sigurisht, por vëndionë ka... është një vatër me probleme. Një vatër shumë nëzitë me probleme dhe... Nuk donë se ka kaluar 16 vjetë, nuk mendoj se duen edhe 10 apo 20 vjetë tjera që këto të marrin fund të probleme. Nuk po them se nuk kam punuar. Letemi disa gjera jam bërë mirë, po dhe disa gjera nuk është ndryrë fare. Problemi me urat e zeza që thamë pak më parë ka qenë është i lashtë në qytetin e Durrësit dhe ka marrë letemi ka marrë një vijë drejt zgjidhjes vetëm një vitë më parë falë ati magistralit i cili ishtë në ngritur ishte investimi qeverisë qëndrojë më duket sigurisht nuk ishte pushtet lokal pa tjetër, por ndërsa pjesa tjetër pushtet lokal ka patu përgjësit e veta qoftë në infrastruktur po përgjësisht në sektorin e infrastruktur pavarësisht në disa lagje është rregulluar disi infrastruktura, po ka me 10 lagje tjera të qytetit të Durrësit dhe jo të largëta nga qendra. Po kemi lagjen e Seferferniut vetëm pak metra largë qendrës së qytetit. Sikurse është mbrapa muzeumit, po prapë është situata shumë e vështirë për sa i përket infrastrukturës. Po është lagja e re e cila është infrastruktura është katastrofike. Kemi lagje nëmër 8, gjithashtu problemi me ujbrat e zeza dhe me rrugët është shumë i prejtë. Pra nuk duhet një ndërryrje nga nga pushtetit lokal, letemi ata justifikojnë në herë pasere me fondet apo dhe me pengesat që kam patu nuk qitin bashkjak përshka këti investimet të cilat nuk janë realizuar për gjatë këtyre 2 mandateve, por gjithës si më shpresoj që tashmë të arrojmë atë pjesën politike dhe investimet të shkojnë atje ku duen. Jo, Leo, nuk do të bëjmë as pak politikë, jemi këtu për dhenë opinione të pavarura nga një këndvështrim civil. Por, tek sa ju renditët një pafundësi probleme sociale dhe një pafundësi lagjës tradicionale, por edhe lagjës të rejtë Durrësit. A gjykoni ju kosmetik apo estetik investimin e sheshit qëndorë Durrësit me palmat shtrejnëta? Pasë ndoshta më mirë të ishin bërë këto lagje të ishte siguruar sistemi kulluës të mënyrë që Durrësit të mos përmbytej dhe më pas të bërim gjëra të bëra. Në pak e ertë unë edhe pa ma përpytin unë do doja të dilja vetë të problematika e përmbytjeve të qytetit të Durrësit ku me pak minuta shi ne kemi një qytet tërsisht mbi ujë. Është një problem imbartur prej vitesh, por është një problem që nuk pret më, por do zgjidhet me njëshme. Vetëm pak ditë më parë, vetëm në pak orë shi, qyteti Durrësit u bë Venecia. Në versionin më të shëmtuar, caj. Sigurisht, në versionin më të shëmtuar dhe krijoi problematika në më të ndryshmet.
përmbytje në çdo lagje. Njerëz që nuk shkonin dot në punë, kalamajt që nuk fëmijët pra që nuk shkonin dot në shkollë, trafiku u automjetet të mbetura me sujt. Të mbetura me sujt. Të shikohet paralizuar jeta e qytetit. Paralizuar jeta e qytetit, të shikohet ditën e dytë nëpër serviset, të gjithë serviset ishin mbushur plot me makina. Ajo është një kosto për qytetarët. Dhe pse erdhi kjo, erdhi si pasojë përmbytjes. Pra, nëse do të ketë një vestim që nuk pret më, por duhet të hidhet më njëherë në punë, bashkia e Durrësit duhet të merret automatikisht dhe urgjentisht, ndoshta pa pritur fare, me problematikën e kanalizimeve të ujëra të larta dhe ujërave të zeza të qytetit, duke i dhënë njëherë përgjithmonë zgjidhje këtij problemi disa vjeçar tashmë në qytetin tonë bregdetar, dhe i cili është bërë, jep një lajmë bar Shqiprinë. Të gjithë e dinë që në Durrës me 5 minuta shqip, Durrës i përmbytet. Dhe me kujtojme për kanalizimet se erë që bje shi. Fiorentina, e njëta pyetje që i bëra Leonidhës. Bashkia e Durrësit prej 4 mandatës qeverisë të një forcë e majtë. Mendoni se është qeverisur Durrësi në këto 16 vjetë? Durrësi është lënë komplet në ares. Dhe e gjithë kjo është përgjegjësi e pushtetit lokal. Është neglizhencë karshi qytetarëve dursak. Ashtu siç tha dhe Leo pak më përpara, ne ishim prezent në përmbytjet që u shkaktuan para dy ditësh në qytetin e Durrësit dhe të mendosh vetëm një ditë e gjysë shi qëra. Kam qenë prezent në një nga lagjet e qytetit të Durrësit, në lagjen 17 në zonën e Ishkënetës. Një pjesë e mirë e familjeve atje ishin përmbytur. Madje uji kishte arritur deri në nivelin gjysmë metër në shtëpitë e secilit prej banorëve atje. Çdo gjë është shkatarruar, çdo gjë e hedhur dëm, mundi i gjithë viteve të atyre familjeve që kanë punuar qoftë edhe në emigrim për të krijuar një jetë më të mirë, pasi kanë ardhur nga zonat veriore të vendit për një jetë më të mirë në qytetin tonë, bie poshtë. Dhe kjo e gjithë kjo fal neglizhencës së pushtetit lokal. Këto përmbytje vjen si pasojë e mospastrimit të kanalit të ujërave të larta, i cili përshkon kudo qytetin e Durrësit, qoftë në plazh, në shkozet, në zonën e Ishkënetës, në lagjen në 15, në zonën e spitalës të Porto Romanos. Prej vitesh, kanali ujërave të larta nuk pastrohet nga personat përgjegjës. Ai është i bllokuar nga inerte, pasi dim që qyteti i Durrësit, nga mbi popullimet që janë bërë nga ardhja shumë familjeve në qytetin e Durrësit, kemi dhe shumë ndërtime, kudo është vetëm betonizim. Gjithsesi, Fiorentina ju thatë, betonizim, por qytetarët paguajnë edhe atë që quhet taksa e gjelbërimit. Pse është kaq pak i gjelbëruar Durrësi nga këndvështrimi juaj? Taksë gjelbërimi vetëm në letra dhe vetëm në të thënë. Pasi në të shikuar ne nuk e shohim askund gjelbërimin në qytetin e Durrësit. Taksa të gjithë ne i paguajmë. Pasi po mos paguajmë to taksa, nuk tërheqim dot një certifikatë, është vënë si rregull nga bashkia, nuk marrim dot një certifikat në zyrat e gjendjeve civile dhe jemi të detyruar t'i paguajmë. Por kjo taksë merret kot, vilet kot nga shteti. Pasi gjelbërimi nuk gjendet askund në qytetin e Durrësit. Ktu mungon çdo gjë. Duam të nxjerrim fëmijët në një shëtitje, t'i nxjerrim në një park, ktu mungon çdo gjë. Jo vetëm gjelbërimi, por parku i lojrave, një ambient për pensionistët, nuk e di, Durrësi është kthyer në një katastrofë. Gjithsesi, një tjetër problem është edhe ai i pastrimit. Fare pak kilometra në veri të Durrësit, në atë zonë ku grumbullohen plera digje në mënyrë që sipërfaqet yre të mos qerohet. Sa mendoni ju, kolegë, do duhet mendimin e Leonidhës për edhe të Fiorentinës se dëmtohet jo vetëm imazhi, por edhe cilësia e aerit, pasi djegja e plerave emton atmosferë një pafundësi gazrash helmuese. Të duhet të nisja me ju, Fiorentina. Keni bërë dhe një reportazh tek Adrianet, vërtet ju përgëzoi pasi që një material shumë i goditur për djegjen e plerave dhe atë gjendje skandaloze pa kilometra më në veri të Durrësit. A ka ndonjë plan për të rregulluar ajo? Nuk ka asnjë plan për të rregulluar, madje mbeturinat e qytetit, të gjithë qytetit depozitohen çdo ditë atje në vend grumbullimin e mbeturinave në zonën e Porto Romanos. Ajo është një zonë e populluar nga shumë familje. Aty rriten edhe kafsh, të cilat më pas përdoren për konsum mishi nga ne si konsumator të mishit, dhe aktualisht nuk ka asnjë plan për të bërë ndonjë ndryshim apo për të bërë një impiant për
për grumbullimin e këtyre mbeturinave të cilat hidhen dhe digjen në vend grumbullimi në zonën e Porto Romanos. Në fakt Fiorentina që dërhyrë dhe ai mish apo ai qumësh atyre kafshëve që kullosin në zonat ndotura kthehet një bombë bakteriologjike për ne në Tryezë apo jo? Kjo është shumë e vërtetë. Dhe të mendosh që bakteret që vijnë apo sëmundjet, bakteret që i transmeton mishi dhe ato mish që ne konsumojmë, të gjitha ato viruse janë shumë të dëmshme si për ne dhe për fëmijët tanë. Dhe këto kafshë rriten aty në ato kushte dhe nuk bëhet asnjë kontroll, ato lihen të lirshëm. Nga një anë është për të ardhur keq se me të vërtetë ky vend grumbullim i këtyre mbeturinave është kthyer në burim jetese për banorët e asaj zone. Përmes riciklimit të mbeturinave. Përmes riciklimit të këtyre mbeturinave, duke i seleksionuar ato në materiale të ndryshme ashtu siç ja kërkojnë vendet me të cilat ato janë lidhur, janë kthyer në vend në burim jetese. Të shkosh atje pranë, ndoshta duke e thënë nga ne kështu, askush nga ata që po na dëgjojnë tani nuk arrin ta besoj apo nuk arrin ta kuptoj. Po të gjendesh pranë atyre familjeve, të cilët punojnë aty madje nuk pranojnë që të filmohen nga ne, me të drejtë. Nuk pranojnë. U vjen turp. U vjen turp dhe është për të ardhur turp. Por duke mos pasur mundësi tjetër punësimi, ajo është e vetmja mundësi për ata. Janë detyruar, fusin, janë futur vetë, kanë futur dhe fëmijët në moshë shumë të vogël. Që të bëjmë për zgjedhjen e mbeturinave. Plastikën, aluminin... Çdo gjë, çdo gjë. Unë kam bërë dhe një kronik dhe kam shfaqur këtu në televizionin, në radio televizionin Adrianet. Ishte një kronik, ma dje dhe një reportaj që keni bërë që ka marrë shumë klikime në online, pasi ishte vërtet, jo vetëm një denoncim, por një shprej e realitetit në mënyrë që politika ta shoh me prioritet këtë për të zgjedhur. Dhe është për të parë, në qofë se nuk duam që të kemi dëmet më teshme, tek njerëzia, tek ne si konsumator, duhet parë situata atje në vënd grumbullimin e mbeturinave në zonën e Porto Romanos. Kronika që kam bërë ka pas lidhje me derin, me kafshën, me derin, i cili rritet aty pra natyre mbeturinave. U shqehet me ato mbeturina, dhe të mendosh që a i mish, shko dhe trektohet në tregun e lirë. Dhe atë mish ne konsumojmë. Ndoshta autoritetet përgjegjëse për kontrollin e mishit mund të thonë që jo, nuk është e vërtetë, sepse ai mish nuk tregtohet në pran dyqaneve që nuk ka vulën e veterinarit, por gjithsesi gjendet në mënyrë për ta shitur. Ku do të shkojë gjithë ai mish oert? Ku do të shkojë gjithë ajo kafshë e cila rritet atje? Sa do të konsumojë një familje që jeton në atë zonë? Pjesa tjetër do të shitet. Ti jemi koshent për këtë. Leonidha, e njëta pyetje, por do të shtoj edhe elementin e ri që Durrësi në ditë dhe sotë nuk ka një landfill. Fiori, përmendi pak më parë, kjo është një problematik, edhe kjo e mbartur prej vitesh e erta, prej rreth 20 vitesh në qytetin e Durrësit, vetëm pak kilometra largë qendrës së qytetit, pra qytetit të Durrësit, një ndër qytetet më të rëndësishëm të Shqipërisë, pas kryeqytetit, nuk ka një lapid. Por, Ministria e Mjedisit, e cila drejtohet nga Zoti Koka, pak ditë më parë, i ka dhënë okej një firme italiane për të ngritur një lapid për përpunimin e mbetjeve urbane, i cili do të ndërtohet, mos gabofsha, vitin tjetër do të filloj ndërtimi ti, do të realizohet ndërtimi në manës të Durrësit, disa kilometra më largë, dhe shpresoj që t'japi përfundimisht zgjidhje këtij problemi të përmador. Ky nuk është një si problemet e tjera të cilat ishin kanalurjeve të zeza apo edhe problemet e tjera të infrastrukturës, sepse ky është po duhet pa me një këndvështrim tjetër, është një problem shumë i prerë për qytetarët dursak, sepse si ti, unë, Fiori apo çdo qytetar i qytetit të Durrësit, ti tim ajër të ndotur prej atyre mbeturinave të cilat digjen vetëm pak kilometra larg banesave tona ku jetojmë, pra largë qytetit Durrësit. Madje as 5-6 km, është pikërisht në zonën e spitalës, në Porto Romano, pra në Porto Romanos, në një pjanë i stërmal tashme dhe me male, me mbeturinat të cilat digjen dita ditës dhe tymi tyre prapet në çdo sekundë të ditës në qytetin tonë, duke thithur kalamajt, fëmijët, dhe lartësit e kodrave duket edhe një olla e zezë. Sigurisht, po të dalësh me i kodrë qytetit dhe shef
me syt lirë që atje është një ambient shumë ndotur. Shëndeti publik I ka rënë disa herë këmbanave për zgjidhjen e këtij problemi, se është një problem shumë I madh për jetën e qytetarëve. Me qindra qytetarë dursak janë të infektuar nga sëmundje të ndryshme të cilat mbarte si pasojë e ajrit të ndotur që ata thithin në përditshmërinë e tyre. Pra është një ndër problemet edhe ky kërkon një zgjidhje të menjëhershme sepse është një ndër problemet më të mpreta të qytetit Durrësit. Unë shpresoj në Shqipëri ndodh që premtimet të mos realizohen, por shpresoj që lafidi Manzës të realizohet brenda këtij dyvjeçari dhe të marrë fund një herë e përgjithmonë në ky problem me mbetjet të cilat digjen dhe na sjellin këto problematika të përditshme në jetën tonë. Leonidha, do doja një këndvështrim të ndin, lidhur me atë që me shumë të drejtë shtroi në këtë emision Fiorentina, e cila tha ka shumë kafshë që kullosin aty, që mishi apo qumshi të cilave tregtohet në qytet jashtë kontrolli. A mendoni se është vënë pikë pyetje edhe tani e shumë produkteve në tregun e Durrësit? Faktikisht kjo është e vërtetë ertë. Fiori me të drejtë ngre atë shqetësim. Ne kemi parë të gjithë e gjithë zona Porto Romanos, jo vetëm për shkak të këtyre mbetjeve që po digjen tashmë në atë vend grumbullim, po e gjithë zona e Porto Romanos është një tokë e kontaminuar. Është ka qenë me behel, me ndryshë ka qenë fabrika kimike dhe vetvetiu zona ka marrë të ndotin nga ndotin e vet. Bari që aty rritet apo edhe kullota që aty rritet, që të cilët të konsumojnë gjete gjalla si lopët, delet, derat e kafshët e tjera të cilat ne I konsumojmë pas, qoftë për mishë, apo qoftë për bulmet, ato vetëve tjive e kanë pak atë sëmundje brenda tyre. Por mungon një sistem monitorues serios? Nuk ka Shqipëri, po ti të shihim sistem monitorimit qeveria bë propagandë sa dhe këte, jo kemi ngritur shtabet të emergjencave, shtabet civile, jo kontrol për cigaren, ti e ke pa shumë mjekë në çdo lokal të qytetit Durrësit pijet lirshëm fare cigare, apo jo? Apo e kam gabim? Kështu ka ndodhur me të tjera. Ne na tërhet akuja, gjithmonë gazetarët do bëjnë aksion një në 10 ditë, një në 20 ditë, një në muaj, do bëjmë aksion për të parë nëse ka gjëra të skaduara për supermarkete. Fillimisht shkojnë lajmëron supermarketet. Dhe kjo bëhet vetëm për show televiziv. Nuk bëhet me fushada, por bëhet me monitorimin e vazhdueshëm. Nuk bëhet mirë të konsumatorit, por bëhet vetëm për një show televiziv. Edhe kjo kronik, me që Leo e përmendi në lidhje me datën e skadencave, është bërë dhe është pasqyruar në televizionin Adrianet, ku data e skadencës fshihet, fare thjesht kushdo nga ne mund ta fshijë me dorë dhe si mund ta konsumojmë në atë ushqim. Domethënë çdo gjë bëhet vetëm për një show televiziv, domethënë që ne po punojmë. Kur realisht nuk po bëhet asgjë. Çaj mungon inspektorëve të bëjnë një kontroll blitz, një aksion blitz le të themi në orët e vona të darkës apo edhe në çfarëdo lloj ore. Për të parë lokalet, për të monitoruar lokalet, për të monitoruar supermarketet, për të monitoruar tregun e furrëve, perimeve, ku shtas aty çdo gjë shkon vaj. Dhe aty ka probleme në më të ndryshme, pra mirë qytetarët dhe mirë në konsumatorët për atë që konsumojnë. Diskutimet në tryezën e Meridian 19 janë 360 gradë dhe uji është një element jetik, furnizimi I cilit është gjithnjë çështje për qytetin e Durrësit, sidomos në stinën e ngrohtë. Fiorentina, do doja një këndvështrim të ëndin lidhur me problematikën e furnizimit me ujë që ka pasur Durrësi ndër vite, por çfarë mund parashikohet edhe nga ky sezon turistik? Kjo është një plagë që nuk po gjen shërim për zonën e plazhit. Lagja 13 prej vitesh vuan mungesën e ujit pishëm. Banorët e asaj lagje nuk furnizohen me ujë të pishëm dhe kjo gjë ndodh sidomos gjatë sezonit të verës, ku është dhe piku I sezonit turistik. Ku dim që qytetarë nga të gjitha vendet, sidomos nga Kosova apo Maqedonia, vizitojnë plazhin e Durrësit për të kaluar pushimet e tyre këtu. Por ujë mungon. Një nga elementet bazë të këtë jetës tonë mungon. Blihet ujë si e siguron plazhi ujin? E gjithë zona e plazhit dhe ajo që preket më tepër nga kjo problematik është biznesi. Ai cili pret këto 3 muaj vere për të punuar dhe për të rritur dhe për të shtuar ata ardhurat e tij, vuan këtë problematik.
është i detyruar që gjysmën e të ardhurave të tij biznesi ta çojë në ujin e pishëm, në blerjen e ujit të pishëm. I gjithë uji i pishëm gjatë sezonit të verës nga këto biznese blihet. Pra ndërmarrjes së sjelljes kanalizime, botët e kësaj ndërmarrje transportohen gjatë sezonit verës në zonën e plazhit. Ku në bazë të një çmimi të caktuar nga kjo ndërmarrje, qoftë bizneset apo edhe banorët që e duan në shtëpitë e tyre, blejnë ujin e pishëm. Është për të ardhur keq që në vitin 2015 ne arrim akoma të blejmë ujin e pishëm me lek. Boll që e paguajmë atë, por duhet edhe ta blejmë pasi na mungon në shtëpitë tona. Nuk e di çfarë mund të them tjetër në lidhje me ujin e pishëm atje. Fiorentina, në zonën e plazhit, shumë banor kanë hapur edhe puse. Puse për të marrë nga nën toka ujin. Por si pasoj e kapilaritetit, kjo uj jo gjithmonë është bakteriologikisht apo kimikisht i pastër, megjithatë ai përdoret. Sa prezent është hapja e puseve në zonën e plazhit, sëmos në zonën pas shinave kanë përshtypjen deri te kodrat e Arapajt? Po, në pjesën më të madhe të zonës së plazhit. Hapja e puseve është prezent në të gjithë zonën e plazhit gati. Çfarë mund të bëjnë qytetarët e tjerë, qytetarët tjetër përveç sa hapjes së pusit? Kur uji i pishëm atyre i mungon. Gjatë sinës së dimrit kanë ujë, kur uji nuk është shumë i konsumueshëm, gjatë sinës së verës që ai duhet me do e mos, ai mungon. Dhe banorët e asaj zone kanë parë si zgjidhjen më të shpejtë apo dhe zgjidhjen më nuk di si ta shpreh, më të lëvizshme për ta, pavarësisht se kosto është goxha e madhe për të hapur një pusë. Po pastaj nuk kërkon investime më shumë. Duke marrë parasysh gjendjen ekonomike të banorëve atje, ata janë detyruar të hapin puse. Por uji i pusit nuk është i përdorshëm për konsum vetjak. Mund të jetë i përdorshëm për oborre, për të lagur kantoret, baçet që kanë ata banorë atje, por nuk mund të jetë i përdorshëm dhe nuk është fare i këshillueshëm që të hypi dhe të ngjitet deri lart në depozitat e atyre banorëve atje. Por nuk kanë ç'bëjnë tjetër. Janë detyruar që atë ujë ta përdorin edhe për konsume të tjera. Sepse nëse një biznes e përballon për të blerë një botë ujë nga ndërmarrja e sjelljes kanalizime, banorët nuk kanë mundësi. Dhe ajo që më bën përshtypje është që uji ka. Atëherë kemi bëjmë një keq menaxhim të ndërmarrjes së sjellësit. Nëse uji ka. Uji ka dhe ka me tepric. Është një ashtu siç e the edhe ti OERD, është mos menaxhimi i mirë nga ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve, ose më saktë, duan të vjelin të ardhura në një mënyrë tjetër nga konsumatorët gjatë sezonit të verës. Pasi të gjithë ne jemi e kemi të domosdoshme konsumin e ujit gjatë sezonit të verës dhe duam s'duam, duke na munguar kjo pjesë e jonja, ne do ta blejmë ato dhe me para. S'kemi ç'bëjmë tjetër. Prandaj ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve bën këto veprimet çdo sezon vere që vjen. Leo, siç e diskutoi edhe Fiorentina për sa i përket hapja e puseve, ujë me bota, duket ky një kthim në mesjet për një plazh që pretendon të jetë zemra e turizmit shqiptar, siç është Durrësi. Për qenë realiste, nuk duam të bëjmë anti-reklam, por pasurosh realitetin. Në mirë është i bënim reklam, por jemi të dorëzuar dhe për para problematikeve të shumë dhe që kemi dorëzuar dhe nuk kemi se çfarë reklamit i bëjmë te për bregdetit Durrësit, por sjedh me sjedh. Po sigurisht, shiko. Pasi shpesher shoh mund ta bëj tash edhe me kafshë pune që transportohet ujë apo jo. Ti, okay, po ti kafshë pune tani, kafshë pune ne shoh hajvan gomar të cilës po flasim kështu. Edhe mes qytetit. Po mes qytetit, po edhe mes plazhit të ngarkuar me kafina me fruta perime të cilat i shesin aty. Asgjë nuk duhet të ekzistojë. Prandaj është akuja. Apo jo. Që të kontrolloj këto, mos lejoj këto. Jo, erë që ideo e lidhë me këtë që do me thënë për mjetë tyre kafshve, do dalë dhe aty. Ato transportojnë ujin, pavarësisht se kjo gjë nuk dhe të ndodhi, se cili nga ne. Nuk është paka shumë një këtim në mesjet, në imaz, në mënyrën e të transportuarit. Nuk është dola dhe jo pa qëllim dola dhe në pjesë në bregdetit. Ato ja është një problem, ne kemi pas problemet shumë me ujnë në qytetën e Durrësit, por jo për gjatë dy viteve të fundit, sa theksuar ka qenë për para 3-4 vitesh. Gjatë dy viteve të fundit
nuk ka të bëjë fare me qeverinë, sepse po të jetë për vëmendje, ish kryeministri Berisha, qeveria e tij akordoi një fond posaçëm dhe pritet në moment që të ndërtohet një kanalizim i ri, se problemi i qytetit të Durrësit është çështja e kanalizimit, jo se s'ka ujë, ne furnizohemi nga Fushkuqja, nga një zonë shumë e largët. Por rrjeti është shumë i amortizuar, i cili sjell deri në Durrës ujë në pishëm që ne pimë sot, që ne konsumojmë. Rrjeti është shumë i dëmtuar, përveç se i amortizuar, sepse kanë ndërhyrë banorët, kanë shumë lidhje ilegale dhe ka rrjedhje automatikisht përgjatë kanalizimit. Që shkon në rrjet. Shkon dëm, nëse shkon në për familjet e ndokujt, ata marrin pjesën e tyre që takon sa duan, sa ju nevojitet, dhe pjesa tjetër, sepse nuk është bërë ngjitja mirë e tubacionit. Po flasim në mënyrë mekanike tani. Nuk është bërë ngjitja mirë, aty rrjedh gjithë rrjeti u sjellsin nga Fushkuqja derisa vjen në depozitat e qytetit të Durrës, e cila është vetëm pak metra poshtë studios ku ne po flasim tashmë. Ka me qindra mira metër kub ujë i cili shkon dëm. Dakor, do të ndërhyj sepse ka qenë e brendshme, jo një minutë, 3 minuta. Le ta trajtojmë në formë një debati, pastaj është më bukur. Kam qenë e brendshme pranë asaj ndërmarrje. Po, kemi nga vje problematika. Domthonë kjo problematikë nuk vjen vetëm nga vjedhjet ilegale. Nuk është vjen vetëm nga vjedhjet e lëndmarrjes, po. Sepse problemi është nëse ky problem do të vinte nga ky fenomen, atëherë problematika e mungesës së ujit do ndodhte edhe gjatë sezonit të dimrit. Por kjo nuk ndodh. Po ti the që konsumi është nuk është ndaj si verë dhe ndimër. Çrëncë ka, po jo të mungoj ujë 3-4 ditë, ka raste edhe një javë. Po ka, të zonën e plazhit mungon edhe një javë të tërë ujë pishën. Po mungon se mund të ketë edhe problematika rrjetja, po edhe në më të ndryshme probleme, po. Por Leo, nëse mungon një javë në zonën e plazhit ujë pishëm, atëherë ekonomia lokale, por edhe komunale merr një goditje të rëndë. Sigurisht pas ato pratë duaj. Po them se nuk merr, po ne po themi nga servitë ky problem. Pasaj më do dalë ati të pjesës se që qaj impakti ka në ekonominë e qytetit. Pa, sigur se përmanda pak më parë, kemi probleme me rrjetin e ujësjellësit kanalizimeve. Përveç aty e tjeve, se di shumë mirë edhe unë ato që ta fjori që parë, i kam parë vetë me sute mi, shqitje nga në me botët e ujësjellës kanalizime, shqesi për të dytë herë të tretë ujtin, ndërkoj që qytetarë të paguj njerë. Por, qeveria Berisha, 2 vite e gjusë më parë, ka akorduar një fond rrët 8 milion diçka e tjilë, nuk jam i sigur shumë për shifrën, për ndërtimin e i rrjeti të posaçëm, sepse ne tashmë furnizohen jo vetëm Durrësi me këtë rrjet, po furnizohen e disa zona rrët qytetit, pra, disa zona Shijakë, Gjavzotaj, edhe shumë fshatrat të tjertë të cilët vijë përgjatë linjës. Ne do kemi një linjë të veçantë tashmë. Në ndërtimi me këti vestim gjigant që do bëhet, është falë... Kontributit të qeverisë djatë, që dhe rritje ishte në pushtet. Po, ajo e ka dhe në fondin, dhe tashmë do të realizoj e majta, për qytetarë duhet t'jemi korekt që nuk ka rëndësi se kush e ndërto dhe kush e sponsorizon. Rëndësi ka që të bëhen. Uj nuk njetë majtë djatë. Nuk njetë majtë djatë ujtë, nuk njetë gjua politike. Njerëzit duan ujtë pinë ujtë. Të shkojnë, të kenë ujë në banjët e tyre, të kenë ujë për tularë, të kenë ujë për gjithë shka. Ka zona plajit pasaj në gjatë periudhës së verës, ka patur problematika në më të ndryshmet, jam dhe akord me Fiorin, që thotë në disa lagjet të lagjes nëmër, në disa zonat të lagjes nëmër 13 të qytetit të Durrësit, ka patur probleme me ujë në pishëm, me furnizime ujë të pishëm, por një ndërprerje për 10 ditësh apo edhe më tepër. Qytetarë të shumë në kemi bërë me 10 kronika gjatë sezonit kaluar turistik veror dhe problemet më të preta ishin pikrisht funizimi me ujtë pishëm se me të tjerat pushusit po qytetarët kosovarët cili kështë prekrutuar bregjet në Durrës se pjesa dërmuse janë kosovarët, maqedonësit të cilët të frekuentojnë brinjë bregjetarët të qytetit tonë. Turizmi patriotik, le të themi. Sigurisht, patriotik. Dhe ata me problematikat e tjera janë përballur dhe kanë krijuar një farë imuniteti. Po ujt është jetik. Dhe kishe probleme në ambë të ndryshme. 10 ditë mos furnizohet një zonë, apo një lagje, apo një blok palatesh, kjo është shumë erë sepse qelbe dunjaja. Po e themë në kuptim popullor. Qelbe dunjaja sepse njerëzit duan të shkojnë në banjë, ka probleme në ndryshme. Pra ujt është më jetik se sa ushimi. Dhe ky problem, ajo të më falë, është nga ura Dajlanit deri në projnë Agajit. Të gjithë banorët e asaj zone, të mendojmë që është një zonë shumë e madhe,
një zonë shumë e frekuentuar gjatë sezonit verës, qëndron pa ujë. 3 muaj vera ata njerëz qëndrojnë pa ujë. Dhe ekonomia lokale dhe kombëtare merr një goditje të rëndë pasi në kolaps bizneset, turistët nuk kënaqen dhe ndrojnë destinacion apo jo. Faktikisht kjo gjë nuk është se ka ndodhur, por qyteti Durrësit e përmend edhe pak më parë dhe kërkojnë dijes së Fiorit për ndërprerjen, për ndërhyrjen. U është vendosën nga qyteti Durrësi, sepse Kosovarët apo edhe pjesa dërmuese e turizmit të Maqedonas din nuk dinin gjë tjetër përveç se deri në Plepa deri te Kura e Dajlanit. Nuk e njihnin zonën faktikisht. Tani kanë filluar të zbulojnë në pjesë tjera. Tashi kanë filluar të eksplorojnë Kosovarët, mund të gjesh në Sarand, mund të gjesh në Curila, mund të gjesh në Kallmit, në gjithë lartësit, në çdo lloj ku ka vend publik, plazh publik, ke Kosovar tashmë. Gjithsesi, ato janë vërtet për t'u falendëruar, pasi shqiptarët e Kosovës dhe të Maqedonisë kontribuojnë me valutë këtu, teksa fare mirë, ndoshta në kushte më të mira mund të shkonin jashtë, por e bëjnë vetëm për flamurin. Dhe disa herë kam ngritur këtë shqetësim, pse pikërisht frekuentonin Shqipërinë ndoshta me problematika në më të ndryshme për të kaluar pushimet, kosovarët të cilët jo kosovarët të cilët jetojnë në Kosovë, por ata që jetojnë në Gjermani, ata që jetojnë në Belgjikë, ata që jetojnë në Zvicër, në Angli, sepse ata vinin për pushime këtu. Dhe shkaku kryesor se pse ata vinin, kalojnë pushime këtu, nuk është asnjë gjë tjetër, por është ajo që theti OERD që duam të shpenzojmë lekët tona në vendin tonë, thonë. Duke shpërfillur gjitha problematikat. Duke shpërfillur të gjitha problematikat që në një vend tjetër mund të hahet edhe më lirë, mund të kalojnë pushimet edhe më lirë, por ke edhe kushtet më të mira. Ndërkohë ata vinë po prapë këtu i harxojnë lekët e tyre pikërisht në vendin tonë. Kjo është duhet falendëruar një farë mënyrë. E vërtet. A është Durrësi kryeqyteti i turizmit patriotik pasi mjafton një shëtitje thjesht në rrugën Pavarësia, shohim Bar Vushtria, Gjelltore Prizreni, Bujanoci, apo lokale me emra Ulqini, Gostivari, pra gjithë Shqipëria etnike është aty. Si ndjeni ju, si gazetare, por edhe si qytetare e thjeshtë Durrësit teksa shihni atë Shqipërinë etnike në rrugën Pavarësia? Ndjehem mirë, sinqerisht ndjehem mirë, sepse ata vlerësojnë plazhin ton, vlerësojnë vendin ton, qytetin ton. Më vjen mirë që ato hapin aktivitetet e tyre këtu dhe e shfrytëzojnë vendin ton në të mirë, si për ne ashtu edhe për ata. Ndjehem mirë OERD. Është ndjesie e këndshme. Është ndjesie e këndshme me të vërtetë. Leonidha, një tjetër, me që jemi tek plazhi, për të zëruar temën e plazhit. Ka qenë një diskutim i fort në Këshillin Bashkiak vitin e kaluar për parcelat e plazhit publik dhe parcelat e plazhit privat. Pasi ka patur shumë premtime nga e majta, por gjithnjë plazhi publik ka qenë ai territori i cilit është ngushtuar vazhdimisht. Mund ta bëni një analizë se si është menaxhuar raporti plazh publik plazh privat pasi jemi shumë afër sezonit turistik? Prej disa vitesh bregdeti Durrësit OERD është menaxhuar, pa e theme plot gojen, nuk jam antipolitik, nuk kam lidhje fare me politikën. Ti je një misionar i fjalës lirë. Ja, është menaxhuar në mënyrë më të keqe të mundshme. Pse të thosh ti? Dilet deklarat për shtyp nga ana e zyrtarëve të bashkisë Durrësit ku thonë që kaq parcela janë lënë për plazhet publike, nëse ti shkon në plazh nuk gjen asnjë plazh publik. Ata thonë kemi 4 parcela me plazhe publike. Faktikisht ata thonë 1/3 e plazhit e vizë bregdetare do të jetë publike. Por në çdo vend ai reduktohet dhe po them 2-3 çatra nuk i nxjerrin ai benet që ata kanë lënë, sepse na privatët shtyhen vetvetiu. Po nuk është ky problemi. Problemi qëndron tek privatizimi. Okej, e privatizojmë. Të ardhurat do shkojnë në bashki dhe do investojnë diku. Pa mbledhen këto të ardhurat. Kjo është çështja kryesore. Nuk thoni që ka klient që përkëdhelen dhe klient që... Nuk ka klient që përkëdhelen, pjesa dërmuese janë të përkëdhelur. Nuk ka, të aty një pjesë shumë e vogël e klientëve, po i them këta qeramarësit, të cilët mund të paguajnë kontributën në bashkinë e Durrësit. Nuk e di, Fiori nuk e di, ka bërë një kronikë. Kemi patur edhe një amnisti e cila nga këshilltarët demokratë është goditur. Dalet tek amnistia, ne kemi patur, ai ka qenë një skandalet më të mëdha që ka bërë Këshilli Bashkiak i qytetit të Durrësit, duke patur vetë shkopin, vetarën, vetë gurin dhe gjithçka, e majta ka bërë një skandal të jashtëzakonshëm pikërisht në mes të sezonit turistik. Në një kohë që pjesa që nuk ishe klientë liste e bashkisë Durrësit,
I kishe mbyllur taksat e saj, e kishe mbyllur qëran, për 3.200.000 lekësh për parcel. Pjesa dërmuese e cila ishte lajmëruar më parë dhe ka burime të sigurta për këtë, le dalë kushdo le të më mohoj, unë kam burime të mia dhe mund t'ja vërtetoj kujdo që të më dalë për para. Pjesa dërmuese ishte lajmëruar nga ana bashkisë së Durrësit sepse duke pasur vetë gurin vetar dhe vetë votën sepse kanë pjesën dërmuese në këshillin bashkiak dhe kanë me të drejtë kartonin mund të hedhin çdo ligj dhe mund të aprovojnë gjithçka domethënë. Ata ishin para lajmëruar për mos u mbetur taksat dhe në momentet e fundit. Jo në momentet e fundit, po mos të gabofsha, nuk e më mend kur ka qenë mbledhja këshillit bashkiak në Korrik apo në muajin në Korrik, duket se ka qenë në Korrik. Nxorën një ligj urban le të themi që për shkak se nuk ka ecur mirë sezoni turistik sepse faktikisht muaj qershor ka patur shirash dhe ndërsa në mesin e Korrikut nda qëlloj edhe muaj Ramazanit dhe faktikisht është e vërteta pat një tkurje të turistëve, nuk isha i bumi që ne prisim të gjithë. Dhe nëzorë një mini ligjë urban nëse më të shërë që një amnisti, e cila i për gjdo qëra mars, ishe një treta e shumës që e do të pagunte apo që kishe paguar të tjertë. Okej. Nëse do të marim të mirëqenë këta, sepse nuk ishe turist, nuk ishte, okej, jemi regull, le të marim për gjithë. Pse pjesa e parë, apo 30%, ata që nuk kanë miqë në bashki, apo që nuk kanë miqë të inspektoriatet që janë kompetente për kontrolet e këtyre plazheve, i kanë paguar. Do isha dakord, të gjithë, nëse për të gjitha parcelat, le të vishë i 1 milion lekëshi, sepse 1 milion u lasë i përfundim. Ndërkoj që pjesa ti dhe paguajtë në ka 3.200.000 lekë. Do isha shumë dakord, si kurse thash, si kurse tyre tjere ty ishim këtu e mbrapë 2 milion. Pra një sjellje selektive? Automatikisht u bë sjellje selektive. Dhe këtu në Shqipëri ndodhë pa prapë. Fiorentina, për ti një problem, keni një gjithë për të shtuar? Po, veç problemi që griti Leo në lidhje me qëra marsit për shezlonët që vendosin aty, problematika i me kryesore janë ato shezlonët. Kër nuk kemi një apsirë ku të qëndrojmë, zaptohet i gjithë bregdeti i Durrësit, nga filimi deri në fund. Ka nevoj dhe qytetari Durrësak që ta ketë lirë bregdetin e ti. Ne kemi marrë shumë herë në intervist qytetarë të vjetër të Durrësit, të cilët kujtojnë dhe janë rritur në këtë qytet, dhe kujtojnë atë me nostalgji. Ata duan bregdetin e tyre, duan qëndrojnë të lirëshëm, dhe jo t'i vit tjetëri, aty t'i vit i kushi, pronari atyre shezlonëve, t'i thot mje plekët. A ish plazhi ynë. Nuk ka pse të privatizohet plazhi. Për mua kjo është një problematikë shumë madhore. Unë dua dhe dua të shkoj me qatërën time në plazh. Nuk kam se t'ulem t'i ku tjetër, dhe a i personi atje, i cili ka interesin e ti vetjak, të më marri para të mua. Për mua kjo është shumë e pa drejtë. Ka shumë drejtë, Fiori, erdhëm farë dhe të le tjetë plazh publik. Faktikisht, bashkia e Durrësit i ka shpërndar këto plazhet private mënyrë klientelistë, le temi, por për faktin, ata justifikojnë për faktin sepse privati mund të mirëmbaj më mirë sepse ne nuk kemi fuqi si bashki për të mirëmbajtur vijë bregdetare. Okej, deri këtu. Unë nuk kam parë me nejë vëndë botës. Nuk është se kam bregdu gjithë botën, për kam qenë në disa vende. Dhe nuk kam parë që në gjithdo parcel për 200 metrë është të ketë gardhe. Gardhe atë thusë e të vishë burg, gardhe 20 metrë, sepse 20 metrë e në vje linjarë, dhe 20 me 20. Kjo është vërtet. Edhe me gardhej. Ato gardhej, sikur për unë lopë, sikur për unë dhita, aty nuk e marrë vesh. Një absurditet i vërtet. Ajo dhe marrë një, po nëse ja o kanë gjekemi lënë atyre, po ka problem me toaletet, me dushet në vijën bregdetare. Bashkia e Durrësit ka gjetur zgjidhjen që të gjithë pushuesit që janë në vijë bregdetare që pushojnë përgjatë ditëve ose përgjatë sezonit turistik që të përdorin toaletet e lokaleve. Po nuk mund të shkosh dot në toalet. Nëse nuk konsumon një pije në lokalin. Të përze kamarera, apo pronari. Po edhe ty të vjezorë që s'ke se si shkon. Apo ja? Që po i kushton bashkisë? Pra kjo është integrarat. Po kjo ka një zgjidhje. Faktikisht Aron Tare i cili po përpikjet ashtë më të vej një regull në vijë bregdetare të Shqipërisë duke menaxhuar vetëm nga i personi vetëm.
dhe pasaj ndarë filialet vogla. Ama një kërkon kushtet gjdo kujt. Janë bërë disa plazhe shembuj edhe televizioni Adrianet një vit më parë ka bërë një plazh e ka bërë shembull sepse u bë shembull në bregdetin e Shkëmbit Kavajës. Ku një plazh ishte me të gjitha kushtet e mundshme me bibliotekë dhe me sambamen e keni bërë ju atë lajm. Ishte shumë afër arritjes së standardit flamujve blu. Po. Që është në bashkimin e Rokan. Atë do marrë një zgjidhje përfundimtare bregdeti i gjithë Shqipërisë, po ne na intereson më shumë pjesa bregdetare e qytetit ton e Durrësit, por e mia është të ishin gjithë vinë bregdetarë të Shqipërisë. Është një mrekulli vija bregdetare e Shqipërisë, nuk duhet të menaxhuar në mënyrë më të keqe të mundshme. Fiorentina nga përfaqësuesi i shoqërisë civile është nënvizuar këtë ditë se Durrësi ka humbur identitetin. Ju si i komentoni këtë deklaratë? I komentoj si të drejta, ne çdo ditë jemi pranë qytetarëve dursak, duke intervistuar ata, në lidhje me atë që duan ata për të qëndruar në krye të bashkisë së qytetit të Durrësit. Ka ardhur koha që qytetin e Durrësit ta drejtoj një qytetar dursak. Më ka pëlqyer sot një intervistë e bërë me një nga qytetarët e Durrësit, i cili tha vetëm i Zoti i shtëpisë ditë çdo cep të saj. Dhe kjo është një thënie shumë e drejtë dhe shumë e vënd nga ai, pasi vetëm një qytetar dursak do të di vlerat e qytetit të Durrësit, pasi është për të ardhur keq që shumë vlerat e tij kanë humbur. Ne shohim vetëm një fasadë të jashtme të Durrësit, e rregulluar dhe e sistemuar, ndërkohë që ne si media, pasi futemi brenda këtyre lagjeve, mbrapa këtyre fasadave, shohim një katastrofë. Çdo gjë është shkatarruar. Fiorentina, folëm për vijën bregdetare nga sektori Teuta deri tek Proja Gajt, por do të doja një opinion tuaj për pjesën nga shtetore Taulantja e deri tek Hidrovore, deri tek Port Romano. Kemi Curilat, kemi Kallmin, që nuk është i pashfrytzuar. Çfarë duhet përmirësuar në këtë territor të veriut, bregdetit Durrësit? Një pjesë e infrastrukturës atje është sistemuar, dhe kjo nuk duhet lëmë pa thënë. Ama ka akoma shumë punë për të bërë. Ne shohim që çdo ditë ky bregdet nga shëtitore Taulantja deri poshtë, bregdeti i dikurshëm i qytetarëve dursak, të cilët sot janë detyruar të qëndrojnë mbi inertet e hedhura në këtë zonë. S'kan ku bëjnë plazh. Nuk kanë ku bëjnë plazh, por dashuria e tyre për detin dhe për këtë zonë, të cilën ato e kujtojnë si dikur, i bën që ata të shkojnë sërish aty, çdo sezon verë të shkojnë dhe të bëjnë plazh atje. Duhet ndërhyrë ke ndërtimet. Pavarësisht se flitet shumë, çdo ditë ne shohim makineri të mëdha, të cilat punojnë gjatë bregdetit të Durrësit dhe po shkatrojnë atë. Çdo ditë hidhen themele të reja. Është për të ardhur keq pasi një bregdet kaq i bukur sa ky, nga shëtitore Taulantja deri poshtë, shkatarrohet në këtë mënyrë. Po përsa për këtë plazhit të Curilave? Keni qenë së fundi, keni parë, apo keni realizuar dhe një kronik? Kam qenë OERD, nuk mund gënjej dhe nuk mund të them që nuk kam qenë atë plazh, kam qenë sepse si qytetar e këti qyteti, plazhit të Curilave është plazhi më i afërt për ne. Është plazhi ku ne gjejmë banorët e këti qyteti, ku mua betet që bëjmë janë sërish për qytetin e Durrësit, dhe më pëlqen të shkoj në plazhin e Curilave, por dhe ai është i shkatarruar. Vjet kam qenë në plazhin e Curilave dhe të gjitha bizneset që ishin atë plazh, ujrat e zeza i derdhin atje. Dhe si mund pretendoja unë që të lahesh në atë bregdet, kur uji i detit ishte i përzier me ujrat e zeza. Me fekale. Pra. Me fekale. Pra, për largojmë turizmin. Po, për largojmë turistët. Nuk e largojnë turistët, po problemi është... Turistët nuk largojnë, ne jemi më prezent kërshi kësaj problematike. Do me thënë, logarit kur ne, si qytetarë të Durrësit, po të merohemi nga kjo situatë e këti plazhi, edhe turistët që do të vinë, duke parë këtë gjëndje, kushdo që tjetë nga ne, nuk do të preferojmë atë. Do me ndohet dyere për parë se të vinë për sërin Durrës. Ose do të andaj trurin fare që nuk do të shkojmë në Durrës edhe... Leonidha, papunësia është një plagë e rëndë sociale. Ky Durrës, a i ofronë rinis punësim?
rinis po erta. Falë këtyre call center-ave, të cilët janë hapur tashmë, kanë dalë modë në Shqipëri. Kush din italisht apo anglisht? Po, kush, po sigurisht. Po të tjerët? Po të tjerët, pastaj të shkojë kamarier, të shkojë dhe kamarier tashmë duan me shkollë të lartë. Po. Problemi që ndroi që shiko, punësimi në Shqipëri ka vite që është në gjendje të rënduar sepse nuk ka vend të pune. Dhe për këtë ka një problem. Qeverisjet qofte për djata apo qofte majta nuk po i krijojnë dot mundësi biznesmenëve të huaj, sepse vetëm ata mund ta bëjnë Shqipërinë. Nuk po i krijojnë dot kushte dhe stabilitet, sepse pos pati stabilitet në një vend, një investitor në kinez, supozojmë japonez apo nga këta bilardert apo arabët nuk vijnë të investojnë në Shqipëri sepse nuk ka siguri erë. Dhe kjo është problematika. Ne fillimisht çdo qeveri duhet ta nisin të stabilizojë situatën në vendin tonë. Ne jemi nuk është destabilizuar situata në Shqipëri. Qoftë për rendi, qoftë për gjithçka. Kjo i tremb investitorët e huaj. Po, e tremb, ti mund të shkosh ti të investosh diku ku nuk je i sigurt se mund të marrësh frutin nga ky investim. Apo ja. E njëta gjë ndodhet edhe me investitorët e huaj, sepse ne nuk kemi investitor aq të fuqishëm sa mund të ndërtojnë resorte të mëdha, sepse vendi jon në fundit duhet të mbahet nga turizmi ata. Ne kemi gjithë vija bregdetare, ne kemi shumë vija bregdetare sa si shtet tjetër përveç se Italisë. Spanja, Franca nuk e kanë këtë vija bregdetare dhe kaq të pasur dhe kaq të bukur me klimën që ne kemi. Vetëm me resorte që mund të ngrihen këtu, pothuajse një pjesë e mirë e popullsisë shqiptare apo atyre të zonave bregdetare të paktën do kishin një vend pune të sigurt, qoftë si menaxher, qoftë si kamarier, qoftë si mirëmbajtës, qoftë si lulështar, qoftë si pjatalar, qoftë si kuzhiner, në të gjitha drejtimet. Pra do kishim vend pune më shumë. Këtu te ne fal disa investitorëve të huaj dhe kryesisht këtyre italianëve, të cilët ngrenin këto call centerat dhe i kanë punësuar një pjesë të mirë të këtyre qytetarëve të rive, sidomos sepse ata janë ata që din të flasin anglisht apo italisht, kurse pjesa tjetër dhe fatmirësisht për këto fasonet të cilat të kanë punësuar një pjesë të mirë të grave, por ato ndjehen si skllabe atje. Nuk është thjesht puna, puna po shkojnë për punë, po çfarë marrim nga puna? Çfarë po marrim nga puna? Kur rrogat janë minimale, pjesa dërmuese e tyre janë pa siguracione. Si do shkoj nesër ky qytetar te doktori po nëse nuk ka siguracione. E di disa kushton një vizitë edhe në spitalin shtetëror që Beqa lëbon sa ndej këtej në çdo konferencë dhe për shtyp kemi mjekësi falas. Ku është mjekësi falas? Se kemi parë në një në këtë mjekësi falas. Një palanaliza nuk... Ora është çudi ka filluar këta kjo qeveri nuk po arrit të ta kuptoj, por nuk po kap dot ritmin. Sinqerisht nuk po kap dot ritmin. Shkon në spitalin rajonal të Durrësit, nuk mund të bësh dot analizat aty, do shkosh ti bësh te privati. Marrin me jush urinën e shkojnë në dorë, shkojnë vetë te privati. Nuk ka këtu thot, nuk ka aty. Si s'pas këtu? E kanë bërë aty përpara spitalit vetë farmaci, klinika. Miqës bënë i spital aty. Është këtë një biznes, para shumë. Është këtë si biznes, pa ata nuk punojnë më për shtetin. Sepse a që majnë rogën aty ata. Punojnë për vete. Punojnë për vete. Fiorentina, për parë se të ndjekim mendimin tënë për shëndetësin dhe mjekësin, do doja një opinion. Për sa i përket rroba qepsive, si qëta biznesin, fason dhe call centerve. Vërtet ka që pashpresë rinje dursake që o du të punoj në call center ose në rroba qepsive? Pasi turizmi, si që tham, ndodhë përpara një pikpyetje të madhe dhe nuk punësoj shumë njerëz. OERD, ne jemi koshent, prekim çdo ditë bulevardin kryesor të qytetit të Durrësit, ku lokalet dhe baret e qytetit janë të mbushura me të rinj. Të rinj të cilët i ke pa punë. Ato janë djem dhe vajzat të rinj të qytetit të Durrësit. Një pjesë e mirë e tyre kanë mbaruar dhe arsimin e lartë. Por ata nuk gjejnë dot punë, nuk e kanë të hapësirë, sepse shteti ynë nuk po ja krijon këtë. Dhe ata që janë punësuar nëpër institucione shtetërore të vendin tonë... Më falë filozofët do presë të kërkojnë dijes për të disa të mirë, në shteti të themi atë që ka për përgjegjësi shteti ta mbaj për shtetin. Shteti nuk mund të
ti punësoj të gjithë qytetarët e ti. Po problemi është të krijojë mundësi apo për thitjen e biznesit. Për thitjen e biznesit, kjo është ideja, se shteti e di më sa është administrata. Po supozojmë janë 2000 veta në qytetin e Durrësit. Po biznesi është shumë i brisht, nisur nga ajo. Po përfundoj Leo, do më aty ku dua të dal. Kujdes, jo, nuk ka problem. Ajo që doja dilja është edhe në ato institucione shtetërore ku janë të punësuar një pjesë e rinisë, janë me mikë. Tashmë të gjithë ne e dim që të gjesh një vend pune, o duhet kesh para, ose duhet kesh mikun. Kam punuar vetë në një institucion shtetëror, dhe ke njerëz të paaftë që punojnë në përzyra shteti. Ne si media përballemi çdo ditë me ta. Shkojmë për të marrë një përgjigje, dhe përgjigje që ata na kthejnë nga pyetja që i bëjmë, është shumë arbute, ose nuk na përgjigjen fare, nuk na presin fare. Mendo kur ne jemi media, po një qytetar i thjeshtë që do që t'i hapet ajo derë. Pra është për të ardhur keq që një pjesë e mirë dhe e goditur e rinisë dursake, e shkolluar, arsim të cilën e kanë marrë me forcat e veta, sot e kësaj ditë arrin pa punë apo siç tha dhe Leo, punojnë për call center-a. Ajo është mundësia e vetme ERT. Nuk mund të qëndrojnë pa punë, kanë pak këtë si mundësinë më të mirë dhe më të shpejtë. Dhe janë detyruar të punojnë atje. Po shumë shkurt një opinion për sa i përket shëndetësisë, më pas fjalën e Kaleo. Të shëndetësia do dalë edhe unë të marrë fjalën. Ç'mund të them për shëndetësinë? Para pak kohësh kam qenë në spital për të bërë një serum, si pasojë një marrje mendsh, dhe as alkool nuk ishte në spitalin tonë. Kjo është shëndetësia këtu. Leo tha pak më përpara që shkojmë për të bërë analizat dhe na drejtojmë për tek privati. Ne dim edhe vetë. Ta gjejmë këtë zgjidhje. Përpara se të shkojmë në shtet, shkojmë direkt ke privati. Por ka faturë të kripur ekonomike. Është shumë faturë e kripur. Ku xhepi i të gjithë qytetarëve nuk mund ta përballojë atë. Prandaj jemi detyruar të shkojmë atje. Prandaj janë mjekët, infermierët e spitalit shtetit për të na pritur. Por kushtet mungojnë ERT. Por ja, spitali Durrësit është ndërtuar së fundmi ERT, nuk ka disa vite që është ndërtuar nga një kompani turke, por çrëndsi ka ndërtimi i tij. Është një ndër spitalet më të rëndësishme në vendin tonë për përveçsa të kryeqytetit. Është spitali rajonal i Durrësit, me kapacitet që mund të mbajë me 10 pacientë. Por që të ka një problem. Çdo plagosje që këtu ndodh, supozojmë çdo aksident, një sëmundje traumatike. Kalon direkt nga urgjenca direkt për në spitalin e Tiranës. Pse? Cila është arsyeja? Nuk kemi mjekët. Ha? S'kemi medikamentet. Nuk kemi aparaturat. Janë bërë aparaturat. Aparaturat prishen. Ta tregojnë të si prishen aparaturat. Sepse duan të shkojnë të privati. E diti këtë mamografin që Ministri Beqa lobon për 2 vitesh, u hap një fushan sensibilizu se para disa muajsh, para 6-7 muajsh, ku i bëtë të tire gjitha grave shqiptare, zoti Beqa, Ministri i Shëndetësis, që të shkonin të bënin analizat falas të mamografis. Të bësh i mamografin fal. Po ti e di që në qytetin e Durrësit për 6 muajsh mamografia nuk është funksionale. Është e prishur, dhe është e prishur qëllimisht. Pse është e prishur qëllimisht? Që të shkojnë të gjithë pacientët të shkojnë të privati. Se në Tiranë nuk mund të shkojnë ata se karallë shumë të gjata në Tiranë. Ka kostë rruga, trafiku. Ka kostë rruga. Atje do mi që të futë shpejt e shpejt, që të mbarosh punë. Dhe prandaj, kanë gjetur mënyrë më të mirë të mundshme, i fusin shkopin aparaturës, e prishin, dhe kur të vijë për të rregulluar pasaj mbas 2 vjetësh, e lënë një muaj, 2 muaj funksionale dhe pap shkon në gjendje që është. Jemi në minutat e fundit e emisionit tonë, kemi prekur problemin e 360 gradë. Me gjithatë do doja një përmbyllje së pari nga ju Fiorentina dhe me pas nga Leonidha. E vetëm gjë që kërkoj, jo vetëm si gazetare, por edhe si qytetare, mbi të gjitha si qytetare e qytetit të Durrësit, është këto probleme të gjenë zgjidhje sa më shpejt o ERT. Përmendëm, nuk lam lagje të qytetit të Durrësit pa përmendur, domethënë që gjendja është shumë i mjerueshme, nuk lam zonë të Durrësit pa përmendur, ku problematikat janë nga më të ndryshmet. Unë uroj dhe shpresoj që të bëhet diçka në lidhje me këtë, pasi jemi vetë ne që po përballemi përditë me to. Jemi vetë ne që jetojmë në këtë qytet. Dhe nëse bëhet një e mirë, çfarëdo konfliktesh që të kenë
Me njëri tjetrin duhet punojmë për qytetin e Durrësit. Unë uroj dhe e fundit që do të them, uroj që në kryet bashkisë qytetit të Durrësit të vendoset dikush I cili do të vërë dorë një herë mirë për qytetin e Durrësit, do ta vlerësoj sinqerisht e seriozisht atë. Po Leonidha. Po erë për të folur për problematikat e qytetit apo të Shqipërisë, nuk del as një mision as 5 as 10 sepse problematikat janë të shumta. Por ajo që do doja unë si qytetar në radhë parë, pasaj si një njeriu medias, do doja që këto të reduktoheshin dita ditës dhe të jepë zgjidhje pak nga paktëve, sepse të gjitha për njerë nuk jam do zgjidhje, sepse jemi një shtet I varfër në thelb. Nuk jemi një shtet si Zvicra apo si Austria, ndoshta jemi me popullsi shumë të vogël banorësh. Ka disa probleme që të cilat janë shqetësuese, unë do të doja të kërkoja edhe publikisht institucioneve përkatëse të marrin masa urgjente, sidomos për kanalizimin e ujave të zeza dhe ujave të larta, të japin një sahatë më parë zgjidhje, sepse situata është shumë, ka precipituar dhe është shumë problematike. Janë disa në kanal në ujave të larta ndërtuar mbi kolektor. Pse është lejuar? Por po ujave është afromen që burë dhe. Mund të përthejmë që kanë zaptuar qytetin e Durrësit, apo dhe qytetet e tjera të rëndësishme të Shqipërisë, njërës të ardhë nga veriva apo nga jugu, po të lejohet të ndërtosh shtëpinë mbi kolektorin e ujave të larta, a ka krim më të madh? Ku ishin këta inspektorë? Qofte djathta, qofte majta, nuk më bëhet përshtypje fare. Nuk ka lidhje me ana politike. Si ka mundësi që lejon një banesë të ndërtohet mbi kolektor dhe I ndryshon rrjellën këtij kanali të ujave të larta drejt qytetit duke përmbytur 200 mijë banorë për shkak të një ndërtese? Dy kaç apo tre kaç qoftë apo qoftë dhe pallat apo gradaçel. Nuk di çfarë tema erdhi. Zoti qoftë me shqiptar. Me shqiptarët. Të nderuar televizikues, në radhë të parë faleminderit që na keni ndjekur. Por vërtet që minutat ja vlejtën, pasi dy kolegët e mi të nderuar dhanë mendime, këndvështrime, opinione dhe analiza vërtet shumë të bukura, shumë spikatura, por edhe shumë kurajoze. Fundja, gazetarët janë misionarë të fjales lirë, dhe besoj se Meridianën të më dhjetë i arriti më së miri këti qëllimi. Unë të tjule takim të djelën e ardhshme. Mirupafshim.